Përshëndetje, unë jam Besar Spahia, vim nga Peja, jam 13 vjeqar, shkoj në shkollën 8 mars, dhe sa po ktheva nga shkolla, tash do shkoj në shkollën e muzikës, sepse kam pasqen. I ri në mosh, por dëshiren për arritje e ka të madhe. Talentin e ti prej këngëtari, po mundohet të dërgoj një hap më tutje, duke qenë pjesë e shkollës e muzikës Halit Kasapolli në Pej. Besar Spahia talentin e zbuloj rastësisht. Thjeshtët më kanë zbëllu mësuse që kam qenë aty në kopsht, e kam po që unë kom talent, pasi e kam të regu për dhe dhe kështë kam arrit këtu ku jam. Si e kam të regu mësuse? Për shemë, në kopsht në kanë shti me këndu kong, e kam vrejt aty, ka pas kong anglisht që. Ndonë se është në moshën 13 vjeqare, kur edhe fillon në ndryshimi zërit të këtë rind, a i pëndimohet dhe mësohet nga muzicienti me famë botërore, Memli Kelmendi. Me Besarin para 4 viteve kemi bashkëpunu me një kongë për fëmi, me cilën Besari është paraqitur në disa festivale, ndërtove që e festivali në Lyra Fest. Ka qenë një paraqitje shumë e mirë edhe skenike, një interpretim shumë e mirë, i cilë është vlerësu lartë edhe nga juria profesionale në atë kohë. Ndonë se Besari tash është në kohën ku është në ndryshim të zonit, për shkak edhe të moshës që ka. Ka qenë knatësi që kemi punu në atë kohë, si kur me gjdo fëmi tjetër edhe me Besarin, prandaj unë dua që Besari t'i uroje shumë suksese në vazhdimësinë e karrierës e tij si muzicient edhe në rrugtimin e tij jetësor. 13 vjeçari Pejan kryesisht preferon muzikën e lehtë shqipe, po ashtu ka qenë pjesëmarrës në festivale për të vegjël, ku nga ato përvoja ka mësuar e fituar mirënjohje e çmime. Kam këndu, për shumë, mua më pëqenë muzika, bicikleta, këto dyja kanë qenë cilat i kam përdojnë në për festivalje. Ka qenë të Mankusha, Gjemadoni, Via Via, edhe një të fundit tash, më babi im, këto kanë qenë. Unë babi im ja kam kushtu babi tem, sepse i ka bo shumë për mu, ka kontribu shumë, dhe më thajnë a i tanë kohën, a i më ka shty për më marrë me muzike, me gjitha. Këta ja kam dediku babi.